jemi të folë për dështa në rritë ndërtim të Kosovës, a? Problemi jonë është se kapacitetet tona energetike janë jo të kësaj gjenerate evropiane, por janë të viteve 60-70. Më thonë, Kosova është model i ndërtimit të Gjermanisë lindore. Dhe kapacitetet energetike të cilat janë nërtu në shekullë e 21, ato pak në Poloni, në Gjermani, në Methëngjill, janë ndërtu me një teknologi e cila është shumë vjetë para kësaj gjenratë. Për me mbrit dekarbonizimin në vitin 2014, neve na nevojitet që t'jemi t'gatshëm në kalim të energjit të tjera para saj datë. Nëse sot fillojmë me ndërtimin e atyre pajisjeve, e stabilimenteve, neve do t'a shpenzojmë tërë 10 vjeqin duke kriuar një stabilitet energjetik në jashtë Thengjillit. Edhe kjo është një kohë e cila nuk është shpenzimi kotë. A po shohim dinamik të duhur të institucionet të Kosovës, qeverisë në trajtimin e këtyre çështjeve? Neve na vjen një debat strategjik, jo vetëm brenda vendit. I mbyllur. Jo vetëm brenda vendit. Po ndodh diskutimi strategjisë energjetike për Kosovën, është i mbyllur. Po jo vetëm brenda vendit dhe jo vetëm brenda një konteksti kohor. Por ky debat strategjik është për 30 vite të ardhshme. Absolutisht. Edhe në këtë debat strategjik në 30 vite të ardhshme, neve na vjen shumë më ndim. Na vjen shumë më tepër ndim në debatin strategjik lidhur me sigurinë e energjisë, sesa me sigurinë ushtarake. Me sigurinë ushtarake ne e dim që për 10 vjet, nëse vazhdojmë kështu, krijon kushtet që të kemi një ushtri funksionale brenda standardeve të NATO-s, dhe atër është vendim politik. Por nëse ne vazhdojmë kështu,